Për shembull, unë jam marrë gjithto ka shumë vjet me gjuhën e autorëve të vjetër, edhe kjo është një njohje që i kontribuon njohjes së Shqipen, se ne njohim të gjuhën e sotme, por duhet njohim dhe periudat e kaluara të gjuhës, sepse ajo janë dhe një burim pasurimi dhe një burim shpjegimi i shumë gjërave të sotme. Kur pyesi për shumë po nga vjen kjo fjalë, e para njërë duhet të shkojmë tek Shqipja e vjetër, që e kemi të dokumentuar, shekuj 16-17, dhe pastaj të bëjmë rindërtime për fazave më të hershme. Kështu që janë botuar, do me thënë tani, edhe fjalor të autorve të veçantë të vjetër, edhe ribotime kritike të autorve që mund të lexohen lirisht në Shqipen e, në alfabetin e sotëm, por në gjuhën e asaj kohe. Do me thënë, edhe kjo është një kontribut. Pastaj kolegë të tjerë merren me gramatikën, merren me sintaksën, merren me vëzhgime për ndryshimet që ndodh duke matur regjistruar folësit për të parë sa janë ruajtur disa tipare të Shqipes, dialektore, për shembull. Edhe këto janë të gjitha kontribute, por jemi një numër shumë i reduktuar forcash pune. Disa merren me fjalorin e madh të Shqipes. Si jeni numër i reduktuar ju? Po, ka qenë, si duket, mungesat financiare të gjitha periudhe të tranzicionit, që e kanë rrudhur institutin në gjusis. Në basë 90-ës, praktikisht bëhet fjalë për një rrudhje të njerëzve që punojnë me Shqipen. Po, dhe sidomos, masë 90-ës dhe shumë edhe u larguan, si që është larguar truri në përgjithsi, dhe shumë kolegët tanë janë për botë. Me gjitha të disa për tyre kanë vazhduar të punojnë edhe atje, dhe shumë mirë, me rezultatet mira. Por, sidomos, masë 2006-ës, ku ndodhi kjo shkëputja instituteve nga Akademia e Shkencave dhe u rrudhën, dhe më thanë, në qovëse instituti gjusis kishte një personel prej 50 vetësh, të ashti janë atë tek 20 ose më pak. Dhe nuk janë, dhe më thanë, vetëm kur dilte dikush në pension, zëvëndsohaj, ose kur largohaj. Kështu që kam ishte godit e madhe ajo 2006-ës. Po, ishte një, dhe më thonë, u shpresua se mos kishte mbështetje. Kam përshtypjen që nuk është marrë vetja, edhe pse ka një lloj ndryshimi, për shkak të mungesës financimit. Kam përshtypjen, nuk është financimi. Po, ajo është tani financim e dha qeveria për tre projekte të mëdha që do prezantohen edhe në panairin që bëhet tani këto ditë nga Akademia e Shkencave. Domethënë që kanë filluar, janë në proces, bile janë duhet dorëzuar pjesë që këtë vit. Fjalori i madh i gjuhës shqipe me 100.000 fjalë, 120. Historia popullit shqiptar dhe enciklopedia që është akoma në fillime, por në këtë rast do të thonë shteti ka dhënë fonde financime. Janë vepra madhore që duhet të ketë një, do të thonë, imagjinoni fjalori i fundit është 2006-s, por që nuk ka ndonjë ajurnim, ka një shtesë të vogël. Fjalori i fundit i shqipes është 2000. Doli edhe tani një i vogël, do të thonë që duhet kishte dalë para 20 vjetësh edhe ai, para 10-15 vjetësh. Por ai të dietës gjithsesi është baza, fjalor shumë i mirë, duke zbritur ato ideologizimet, kuptohet, por në krahasim me gjuhët e tjera që azhurnojnë fjalorët i nxjerrin çdo disa vjet, ne jemi shumë më mbrapa, kështu që një fjalor i tillë me të paktën 100.000 fjalë ishte bër i domosdoshëm prej kohësh. Mirë, po s'kishte pasur dot financime, sepse kërkon forca pune. Dhe ndërkohë leksikografët dolën në pension, nuk janë më aktiv, janë të moshuar, një pjesë e mirë janë, nuk janë tamam leksikograf, po janë detyruar të bëjnë trajnimet për shpirtuara. Kështu që të gjitha problemet janë brenda. Ka probleme. Por ndërkaq ju arrini ta e keni kapur atë siç folëm në fillim për ti e ndjen, do të thënë ndjen traditën, besoj ju tani e ndjeni thirrjen e atyre që quhen rrjetet sociale, të këqija apo të mira, që kërkojnë më shumë nga ju, kërkojnë që ju të flisni, kërkojnë që ju t'i tregoni për gjuhën, kërkojnë informacion. Kjo mase është një mangësi nga ana jonë, kjo mungesa e divulgimit të shkencës. Gjuhëtarë që shikoj dhe kolegët e mi janë pak të tërhequr, janë unë me herë e parë që mora një guximin të them të dalë kështu në një bisedë me ju për këto çështje, po është kjo, duhet kishim bërë më shumë për divulgimin e shkencës, megjithëse thash, mjetet e informacionit janë, kush do të jetë interesuar. Jo, ne kemi nevojë për ju. Në mund të lexojnë dhe pejzazhet fjalës, që është një revistë mjaft, nuk është krejt divulgatë, domethënë ka një gjuhë shkencore, domethënë e mban atë nivelin, por që i shpjegon edhe shumë nga këto çështje i ka shpjeguar këto. Edhe un jam
mbështetur shumë tek pejsazhet e fjalës, një punë fantastike e Erdian Bebiut, urime shumë, por realisht nevoja e madhe jona dhe atyre që se më besoni, parë se ty janë emision, duke folur me Lorena për shembull, edhe po diskutonim pikërisht këtë. Mua djemë këshin sharë, qësë këshin thënë, merë fonde nga UDB-ja për të bërë këto emisione. Realisht, unë nuk e di kush është UDB-ja dhe si mund të lidhe me UDB-në, a egziston UDB-ja, për të mos thënë që në parimin e egzistencës time, nuk egziston të marë fonde të sulmoj shpinë time, gjuhën time, dashurin time të madhe dhe të vetme. Po, të ndërhyj këtu pak, se dhe mua më kanë akuzuar jashtë zakonisht për financime nga sërbët, andaj këtej. Tani, unë i kam bërë këto studime në vitet e 10, në kohën e komunizmit, themi, që ishte edhe një loj biles kolegët gjuhëtar, akuzuar nga albanologët, nga gjuhëtar të huaj për nacionalizëm në shkencë. Kështu që shikoheshin shumë mirë këto gjëra. Dhe si mund të ishte, dhe unë më ka udhëhequr profesorin nderuar i gjuhësisë, mbrojtjen e kam bërë prapë me profesor po aq të nderuar të gjuhësisë të Shqipe, kështu që si mund, kurse botimi i librit në vitet 2012, është bërë nga shteti ku punoja, nga qendra e studimeve albanologjike. Kështu që ku janë këto, ku mund dalin këto? Ajo është një periudhë që e fillimeve të mia, pastaj unë mora me autorët e vjetër, Pjetër Bogdanin edhe me studime për gjuhën Shqipe të vjetër.